Dhe si që anonçuam pak më parë, do të kemi një komunikim të drejtpërdrejtë me kolegen Sarah Demushi, e cilat ndodhet në Fier. Sarah, të përshëndes, në cilën zonë po vjojnë tashmë kërkime dhe në çfarë faze janë hetimet? Të përshëndes, Ujeza, ne ndodhemi aktualisht në fshatin Sulaj, ku ju jeni duke ndjekur në këto momente edhe pamje të drejtë për drejta, ku është duke u zhvilluar edhe operacioni, ku në fakt në vendngjarje aktualisht në gjatë këtij operacioni në fakt janë të pranishëm forcat e sigurisë kombëtare, ndërkohë nga ana tjetër janë forcat e RNA, se po ashtu, ndërkohë nga ana tjetër informacioni në fakt është i limituar në këto momente për shkak të faktit se është duke u kryer një operacion. Dhe po ashtu ne kemi të pamundur të afrohemi më tutje në zonë për të kuptuar se cila është arsyeja që prej më shumë se 30 minutash forcat e shumta policia kanë rrethuar zonën. Banesa e 23 vjeçarit Azgan Mërnica ndodhet vetëm pak metra më lart, ndërkohë ajo çfarë kemi arritur të mësojmë gjatë këtij operacioni i cili po zhvillohet së fundmi pranë banesës së 23 vjeçarit është edhe baba i tij pranishëm në këtë operacion. Pak më herët është përdorur edhe droni gjatë këtij operacioni të zhvilluar që prej pak minutash më parë i cili ka nisur. Ndërkohë nga ana tjetër ajo çfarë vlem të theksohet është se lidhur me këtë ngjarje janë marrë në pyetje më shumë se 10 persona, por ende edhe pse kanë kaluar 24 orë nga ngjarja e regjistruar ditën e djeshme ku mbeti i vrar efektivi 28 vjeçar në Vruz Cenalia, ende nuk dihet se ku është vendodhja e shtetasit 23 vjeçar Azgan Ali Elias Aslan Mërnica, i cili pikërisht ditën e djeshme ka qëlluar në drejtim të efektivit të policisë. Parakalimi gabuar, dyshohet se ka qenë pikërisht edhe është pista në cilën në fakt pohetohet nga ana e uniformave blu, por mbetën për të parë më pas dhe për të verifikuar edhe kamerat e sigurisë lidhur me këtë ngjarje të regjistruar ditën e djeshme. E qartë, Sara. Ndërkohë ajo çfarë doja të theksoja në këtë lidhje të drejtë. Po? Po, mbaroj mendim, po, vazhdo. Po më thuaj, Ujeza. Jo, do të pyesja, siç po shohim, ndërkohë nga ana tjetër në pyetje është marrë nga operatori ka një prezencë të shtuar forca policie aty ku ndodhesh, a ka ndonjë informacion më tepër? Duke qenë se është një operacion i cili vijon, informacioni nuk është, është vetëm një operacion që po kryhet gjatë këtij momenti, nuk dihet nëse është lokalizuar ende 23 vjeçari dhe nuk mund të saktësoj nëse bëhet fjalë për një banesë e cila është e braktisur apo është një banesë për cilën ka indicie për të cilat të ndërkohë në këto momente mund të jetë dhe mund të ndodhet 23 vjeçari. E theksoj edhe një herë përmes burimeve konfidenciale kemi arritur të mësojmë se pikërisht pranë forcave të policisë, të Fierit, forcave kombëtare të sigurisë dhe forcave RNA, aktualisht ndodhet edhe babai i 23 vjeçarit, të cilën ndoshta në minutat në vijim mund të kemi mundësi të marrim edhe një prononcim për të kuptuar më shumë lidhur me këtë ngjarje. Ndërkohë nga ana tjetër është marrë në pyetje edhe nëna e 23 vjeçarit, e cila ka qenë dëshmitare ditën e djeshme pasi ishte pasagjere në automjetin tip Audi, ku po lëvizte 23 vjeçari nga fshati Sulaj në drejtim të fshatit Baltës, ku edhe është në ato momente ka bërë edhe takimin, kontaktin e parë me efektivin e policisë 28 vjeçarin, por dëshmia e saj në fakt nuk e ka ndihmuar grupin hetimor për të hedhur më shumë dritë sa i përket kësaj dinamikës së ngjarjes të regjistruar ditën e djeshme. Ajo është shprehur se çdo gjë ka ndodhur shumë shpejt dhe me njëherë pasi djali ka qëlluar në drejtim të efektivit të policisë, ka dëgjuar një të shtën, është shprehur gjithashtu, dhe më pas janë larguar me shpejtësi nga vendi i ngjarjes, ku është braktisur edhe automjeti dhe është lënë pikërisht tek daja i 23 vjeçarit. Familjarët në fakt, gjatë këtij operacioni të zhvilluar që prej ditës së djeshme, janë së bashku me policinë dhe vazhdimisht ka pasur edhe negociata, ku ka qenë drejtori i policisë vendore të Fierit, e po ashtu më vonë janë bërë thirrje edhe nga drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, duke kërkuar që pikërisht 23 vjeçari të vetë dorëzohej, por deri në këtë momente ende nuk dihet se ku është vendodhja e tij, e po ashtu nuk dihet nëse 23 vjeçari është ndihmuar edhe nga persona të tjerë për të larguar nga zona dhe dyshohet se pasi ka braktisur automjetin, ai ka lëvizur në këmbë, por se në cilën zonë ende nuk është e qartë pasi janë sekuestruar të gjitha kamerat e sigurisë dhe po kqyren me vëmendje
vëmendje për të kuptuar edhe itinerarin e lëvizjes së 23 vjeçarit. E qartë. Sara, të falenderoj për të gjitha informacionet dhe në rast se do kesh informacione shtesë të lutem kërko linjën. Faleminderit.